Të shtunën me datën 14 dhjetor 2013, Ministria e Mjedisit ka vazhduar me aksionin për rënimin e 27 objekteve pa leje të ndërtuara në fshatin turistik në Preval. Besim Kokollari, pronari 5 vilave në këtë fshat, tregon se pse ai nuk është pajisur me leje ndërtimore. Po, unë jam pronari 5 vilave në Preval. Kam një kompleks do që kam fillu të ndërtoj në vitin 2007 dhe kam përfundu në dikun ka fundi korrikut, me 20 korrik 2009. Une jam 100% në kuadrë planit urbanistik. 5 vilat e mija janë shembulli ma i mirë i mundshëm se si do të duhej me qenë një fshat turistik. Une i kum përgjegj në mënyrën më të mirë kësaj natyre, vilat e mija janë gur edhe dru, nuk janë nga materiali fort, gjo për cilën dhe masinët kam pas edhe nga vetë inspektoriati, dhe mëndët fjallë të mira, sepse gjuna që nuk je pajis me leje, sepse dhe këto vila nuk meritojnë me u trajtu e sukur vila tjera. Në vitin 2007, fund 2007, mas në ndryshimit të qeverisë në komunë, ka qenë një vendim nga komuna që dikun afër 1.5 vjeç nuk është leju me u dhonë leje ma. Nga se do të është mendu që të kthehet Prevalla në gjendjen e më pashme. Mas 1.5 vjeç kanë filluë me dhonë leje, maj një përgjëtësi, edhe unë, dhe do të pak e kumë neglizhue punën, një për kanë qenë do arsye financiare ma tjepër, sepse kam diku që unë mësme mujtë me apliku për më pajisë me leje, mi parësua tjetër mandej në 2011 ka qenë edhe kallja e dy objekteve dhe mëndë që më kanë shkaktu dame shumë mëdhaja materiale dhe nuk u mujtë dhe me u pajisën. Mirë po, gjdoherë kam thonë dhe mëndë që jam i gatshëm gjatë kësaj kohë dhe mëndë që kumë komuniku me njerëzit e ministrisë, jam i gatshëm që me ju përgjegjë gjdo forme, gjdo mundësie për legalizimin e objekteve që realisht u mendoj që janë matë mirat në prava. Edhe për kundër kësaj që tha Besimi, vilat e ti nuk shpëtua nga aksioni i rënimet. Drejta, nëse është të diskutohet, atyre drejta është nanën e Besimi. Po ha diskutimeve ka përpunit? Po, absolutisht nuk është diskutu për këtë qashtë. Në me thonë, me thonë, ka përfundu diri sa nuk është diskutu kur. Kjo që është, kur nuk është diskutu. 7 vjetë asë një inspektor, 7 vjetë asë një inspektor nuk ka ardhë, më zëmë, më në thonë, më shëndërtoj. Besimit, bashkë edhe me pronarë të tjerë, të shtunën ju rënuan vilat. Mirë po, aksionet në Preval kam vazhduar edhe më herët. Të shojmë në vazhdim se si kanë rjedhur në gjarjet që nga fillimi i rënimit në fshatin turistik në Preval. Fillimisht, do të mësojmë se sa vila dhe kam shtëpiza janë rënuar në ishkampingun e Prevalës. Gjithashtu, do të shojmë edhe intervisten me Ministrin e Planifikimit Hapsinor Dardan Gashi. E pas kanë zhdo këshdo sekë. Afër 80 kam shtëpiza dhe vila nga druri janë rënuar nga Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor në vendin e quajtur Kampingu i Prevalës, e që nuk është fare largë nga fshati turistik në Preval. Kjo pjesë e këti kampi ishte cilësuar si degradimi natyres, për tashmë është rafshuar me tokë dhe Prevalës, po i kthehet pamja tjetër. Vendimin e Ministrisë së Mjedisit për rënimin e këtyre kamp shtëpizave nuk e kanë mirëpritur të gjithë banorët e kampingut, por Ministria dhe Ministri Dardan Gashi nuk e ka në plan të ndalet së rënuari edhe në fshatin turistik të Prevalës. Inspektorati Ministrisë së Mjedisit në mesin e muajit nëntor u ka shpërndar në Preval 23 vendime në secilin objekt veç e veç, atyre që nuk kanë leje duke urdhruar kështu rënimin e tyre nga vetë pronarët, si pas vendimeve nëse brenda një afati kohor prej 15 ditësh, pronarët nuk i largojnë objektet e tyre pa leje. Këtë do të bëjë Ministria dhe shpenzime do t'i bartim vetë ata.
Ditë më parë, Ministri i Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor Dardan Gashi, nëpërmjet një vendimi, ka urdhëruar të rënohen të gjitha objektet pa leje brenda planit rregullues urban Prevalla. Qytetarët të cilët kanë pasur të ndërtuara shtëpi nga druri, e të cilat tashmë nuk ekzistojnë, tregojnë mënyrën e ndërtimit të tyre në pronë shoqërore, e me të cilën sipas ministrisë menaxhon komuna e Prizrenit. Ramadan Fetahu, rreth të 5 vjetave, për 2 vjet të gjysmë e kishte shfrytzuar vilën e tij, të cilën e kishte ndërtuar në ish kampingun në Preval. Fetahu, i cili është nga komuna e Vitis, 3 vjet më parë kishte ardhur për shërim në Preval dhe më pas ai kishte investuar mbi 20.000 euro në ndërtimin e vilës së tij. 2011 ja marr këtu kum pas nevojë për shërim. Is kompania na ka leju, na ka dhënë drejtë për me ndërtu këtu vilën. Na ka thonë se ka e ka fitu të nderin prej komunës Prizrenit për 99 vjet. Na ka dhënë ka një fakturë pagesë 700 euro në vjet, ku mbo pagesë vjetore, për më ka thonë ki dosh me bo pagesën. E kena bo pagesën 700 euro në vjet, na ka caktu piket ku me ndërtu, edhe me, e kena fillu e kena ndërtu këtu. Edhe i kum thonë edhe kjo është në përkashme edhe mund t'i me bo shka dush, por jo shka dush për betonit, për drunit që mund mu dëmullue prej që ty në kam shtepizave që nuk ka, nuk u mardhën në kundrështim me kontratën që dhe në kam në nëshkruve. Por afërsisht 20.000 euro ka kushtu ndërtimi, ndërtimin e kumë bo, ta është të regojnë cilën vend ma nalt është. 20.000 euro ti ke ndërtu vilë po, nga druni, a me beton? Me... Vetëm në pikat ku i kumë posë për me bo, bazën i kumë bo me beton, qetërën kejtë drun, kur konë so po beton. Kusht i qitja ato pika? Pikat ne ka caktuan is kompanija. Na e kena njësën pika ku na ka thonë ai, 5x5 e kumë posë leje në ndërtimi, plus 2 metra të rasë, 5x5 e kumë shrydzu, plus të arasën 2 metra, përpora dhe mën 5x7 vjenë. So vjetë e shfridzove vilën? 2 vjetë, a fërsisht 2 vjetë. Edhe dhe tëtë ka 700 euro? 700 euro i kom dhonë vitin e parë, 700 vitin e dytë, 700 për vitin e tretë, deri në vitin e arshëm në korrik e kam pagum venin. Ky është Joni. Mirë po ndryshe thot pronari kompanis, is kompani, Ismet Bajraktari, i cili në vitin 2007 kishte nënshkruar një kontrat me komunën e Prizrenit, e cila kishte të bëj me menaxhimin e kampingut në Preval. Detyre kompanis si pas kontratës ishte të përkujdesej që kampistëve të ofronte kushte normale për pushim, duke përfshir, uj, rrym, ndryqim e shërbime tjera që ata kishin nevoj. Po, të ndere kam fitue me 2007. Kontratën kam nënshkrua me 15 maj 2007. Në kontratë ashtën për me bo, jena kon të obligu me bo infrastrukturën e ati kampingut, jenë kono disa firme që kanë marë pjesë në tender, edhe mi bo të gjitha të shka i kam në kontratë shku, unë kam edhe një projekt që ma ka dhonë komuna e Prizrenit, edhe unë ju kumë përmbajt aty në gjitha shka më kanë thonë ata. Prej 2007, kur e nënshkrut kontratën, sa vila i ndërtute dhe sa kam shtëpiza dhe qka konkretisht punut në kampingun veror në Preval? Po, së kur kam bing, unë kam posë dhe aty, kam me bo një restoran për shta klientët që aty një, edhe mi bo një grupë septika, unë kam bo tri, kom posën rrugën, rrymen, ujin, gjitha mi au sigurue, edhe mi bojt në beturinat nga kampingu për në Landovic, në deponin e qytetit Prizrenit. So ka qenë vlera e këti projekte? Pa vlera, vlera është ashtë bashkë sakë së më kujtohet, po vlera ka qenë dikun, sa di une, dikun prafër sështë një që një shka mjera. E sa vila ndërtun prej kohës kër e fitu të nderin? Po, 67 vila janë ndërtue prej drumit. 6 janë kontëmijat, edhe i kom posë një 7 kontinjera, qatë restoronin që aty, edhe që të frajnë njësa infrastrukture, shka kam rrugullu, shka kam një obligu me rrugullu për me au mundësu jetën aty në kampen kur të vinë. Për momentin prolongohen gjitha punimet, ndalën gjitha aktivitetet, nëse ka leja atëherë shihet tutje që ka do të veprohet, po për momentin kemi urdhën bazë vendimit me ndërprejt gjitha punimet.
Në fillim të muajit maj, Ministri i Mjedisit, Dardan Gashi, kishte vendosur për ndërprerjen e të gjitha aktiviteteve ndërtimore në zonën e Prevallës. Ky vendim i datës 3 maj vjen pas degradimit, gjithsesi tej kalimit të kushteve dhe kritereve për ndërtim. Ministri Gashi, po në muajin maj në emisionin Jeta në Kosovë, kishte premtuar se rënime do të bëhen jo vetëm në pjesën e kampingut, por edhe në fshatin turistik në Preval. Kjo ka qenë në parapome se të përfundon me një periudhë shumë të shkurt. Tash kjo shëndruni kanë tjertë për hershëm ndërtimit. Është një prej degradimeve kryesore si ndodhin aty natyrës. Është degradim? Është natyrisht është degradim kur në një zonë do të thotë prej vitit 2006 vazhdimisht ndërtohet, që është pjesë e parkut nacional, zonë mbrojtur. Nëse ka pas projekt, i cili ka ekzistuar, ai ka para poshtë të kryet për një periudhë shkurt dhe të përfundon ndërtimet, mos ketë më ndërtime aty. Të kryet infrastruktura, po, duke përfshi edhe trajtimin e ujrave të zeza dhe dëmeve të tjera që ndodhin, asnjë nuk ka ndodhur. Se kemi pas akuza vazhdimisht se për shkak se pas ka njerëz fuqishëm në atë zonë, qeveria e ka durë të lidhur, nuk mund veproj aty. Dhe se po masim me dy kute, këta që kanë drejt në drejtojnë, edhe pa leje, edhe këta që s'kanë drejt. E jo, keni dash me drëgu që ka rëndë, zo? Ne kemi dash me drëgu që ka rëndë dhe që ka ligje, edhe ato vlejnë për gjithë. Ndërsa arkitekti dhe projektuesi i planit për Prevallën, Iftiman Lutfiu, po në emisionin Jeta në Kosovë, kishte deklaruar që plani ishte ideuar mirë, por ai kishte të i kaluar planin gjatë kohës ndërtimeve. Ministria edhe qeveria komunale mekanizmat i ka. Deri tash sa e di une, 5 deri 6 leje të përdorimit janë çuar. Çka do të thotë? Leja e përdorimit është kur e kryen objektin edhe i plotëson të gjitha kushtet e me lejen e përdorimit. Vetëm 5-6 për të gjithave? Po. Kështu që 115 copa nuk kanë leje të përdorimit. A s'mundet mu pajis me leje të përdorimit në rast se nuk objektin në gjendjen që duhet mu pajis me leje të përdorimit. Mirë po duhet një grusht i fort me bashkëpunu edhe ministria, edhe qeveria komunale, edhe jam i bindur se në gjendje me e këthy në fat 2-3 muj, jo më se pritni ku me di se shka, po më ardhën me një gjendje optimale. Por zyrtar komunal kishin thënë se ata nuk kanë pasur fuqi për të parandaluar këto ndërtime. Në komunën e Prizrenit mbikëqyrës punime është drejtoria e inspektoriat. Mirë po sa kanë qenë fuqishëm ata për mi, mbikëqyrë këto edhe... Pse as, ka, se a thate edhe në reportaj njërë politikanë të fuqishëm, ministri po thotë që ka orë momenti që s'ka mo politikanë të fuqishëm. Jo, unë po flasë para periudës ministrit. Ne i kemi dërgu inspektorët vazhdimisht në teren, mirë po... S'ka mujtë me kry punën inspektorët? Inspektorët nuk kanë mujtë. Ja, ky është degradimi prej. Spjegon, a ku ka degradim që të prejke? Komplet etajat. Se shikus që e shojnë nuk e marrën vesh, spjegon. Komplet murët të rëthuse që janë. Edhe komplet ato garajat që janë të kryuta. Deri edhe 1 meter mbi garaj, kjo është si përfaqe. Po kjo për i bjen për me këthy normalitet, du të mërëzu komplet shtupizën atër sa unisë prej pri garajës. Po edhe mundët, shumë shpet mundët. Mirë po ata të cilet kanë ndërtuar vila në kampingun e Prevallës, thonë të mos ta kenë degraduar këtë zonë turistike. Po degradimin që fëse asja e mu shtetim ka qua, të nuk kam shkune në krynë vetit që është prej ministri ka thonë ata janë uzrupus, në nuk është të vërtet kja. Na këna shkune për mes të nderit, këna bo me maksimumin që këna mujtë me bo për me konë ma mirë e kompi për qytetarë. Edhe për kundër kësaj që thot pronari i kompani, banorët të cilët kishin ndërtuar vila në kamping, shprejnë të jenë mashtruar duke investuar në këtë kamp. Onë në bas letrave që i ka tregu, në i ka tregu se i ka posë shfrydzëm, këtë venja ka lejuën shteti, për me shfrydzu këtë venja dhe ka drejt ndërtimi. Për ato në i këna morë e këna ndërtu, se onë për ashtu kësha morë i kam shtëpis, kësha orë kësha nejtën sot kësha posë levu edhe kësha i këte pushë me kam shtëpis. Po për ato që e kumë posë që i ka drejt lejen e aj, lejen prej komunës, për ato e kumë morën edhe këna bon ndërtimi na në vend, se na ka garantu që kur një jetë s'kini me posë problem për 99 vjetë. Dhe të qëfar garancioni ju ka dhonë? Na garantu bosë që të një dokumentet që kam jo dhonë plus kopje, juve mi mojtë si kopje, na kena posë mi morë, masa ne për kur si kena morë. Po të ashti mashtrimin e kena në abdionte, edhe ja firma, ja del shteti. Ata kanë thonë që ju keni garantu atyne që për letë ndërtojnë vila aty, sepse për 99 vjetë e kanë të sigurume banimin në atë kampë. Asë një njeri dhe asë një herë, ato se këmë thonë, asë nuk e thanë. Edhe aty nuk jam konu në vetë, i ki qytetarë që dinë aty që kanë bashkëtuë me neve, kur ato asë kuj kontratë, kur si kënë shumë a shumë se një vjeqare. Vëlezrit Fetahu thonë se kanë paguar qira vjetore kompanis is kompani,
Madje, këtë ata dëshmojnë edhe me faturat e paguara. Kjo flet pages, ashtën që kom pagu 700 euro për një vit, munges flet pagesës që ka pos me bon si maj original, që ka pos me firmë, me firmën IS Company, ku shihet këtu, ma ka dhonë për momentin një flet pages shumë thjesht, mu ma dërzu masanena flet pagesën originale, po se ka dërzu. Qa po shkru në këtë restorant? Ramadan Feto pagoj 700 euro, me 14.7.2012. Deri me parin 7.2012 e kom pas të pagume, parin 7.2013. Kom pas të pagume. Apet kom paguën pjesën për 2014. Edhe për 2014 e kitë pagume? Pagume, me gjithë laun. Ka 700 euro e kom pagu, pjesë edhe për një vjetë e kam pagume këtu venin. Me që hollë hollën kam drejt apet me ardhë dhe një vjetë se kom pagume. Shtetit s'kom pas mi dhonë në kur gjo, po këtë atë e ka morë kompanijë ime. Do të thotë, se cili person i cili ka ndërtu vill ka pagu ka 700 deri në 700? Jo, jo. Më falë që bashkë po thamë kështu korekt, po kanë pagu ka 360. Disa që kanë posë shpia, drumit, thash nuk janë konë problem social, ata kanë pagu e edhe ka 700. Do shta ka mund me konë një, dë mas, maksimumi që kanë pagu, po i kanë posë kushtet e mira. A une gjithë një kam shku edhe për shta kanë posë qaqë bashkëpunim me qytetarë, se unë kam shku, e kam përgjysmu qmimin cilin e kom pasën, edhe jam mundue që me kalu nga qysh ma mirë me ta. Po më intereson me ditë kjo pjesa dhe tëtë kur ata kanë ndërtu, pse ata po ankon që asë njëherë nuk ju keni ofru kontratë? Po kontratë, unë ju ku më afru e disa njerëzve kush ka kërkue. Kontratës jam koni obligumi ju afru në kontratët. Unë ju ku më afrua për një vjetë. Për një vjetë e ku më pasë, ashtu se unë e ku më pasë, unë jam konë menageri që ati kompit. Edhe kam finansua aty dhe unë ku më mendua sa herë që ka marrë kua ndështë edhe mu aty, unë nuk ku më deshtë me hitë e lashëve që me pasë dikush një kontratë disa vjeqare, se s'ku më pasë a drejtë me bëha. Po veçan konë që asë për 6 muaj, asë për një vitë nuk kam pasë kontratë? Po, kam pasë fletë pagesë, ajo është kamping. Kur ka ardhen, ka nejtë aty 10 ditë për 10 ditë, ja ku më bo pagesën. Ka nejtën 3 mujë, ditë për 3 mujë, ja ku më bo pagesën. Po, veç personat cilët ka ndërtu vila aty, thuhet, thojnë që nuk kanë pas asë njëherë kontratë me kompanin IS Company. Po, nuk kanë pas, se nuk jam koni obligu një dhonë në kontratë aty një. Asë një aktivitet pa një kontratë aty s'ka mund që të zhvillohet. Mirë po, unë e di një të sigur që është doshtë të egzistojnë ato kontrata, edhe IS Company është doshtë t'ja prezentoj, dhe më thonë, menagjerit projektit. Me një fjallë ka qenë obliguar që t'ju lëshoj kontrata? Pa tjetër. Të dy vlezrit Vitias, të cilët për 2 vjetë e gjysme u bën edhe banor të Prevallës, nuk e kanë në plan që të ndalën këto. Ata po paralajmërojnë padi për kompanin IS Company, e cila ka pasur kontrat për menagjim të kampingut në Preval. Na menyna ndaj kompanijës, kompanija le drejtuat me komunën, në bazë dokumentacionët kompanijës, kompanija thëtë se janë në regull, atërë do delë që komuna ka problem me Prishtinën, dhe atërë Prishtina ka marrë urdhën me ka Prishtinë. Mirë, a keni me padit ju këtë kompani se ju ka mashtru, apo qysh? Na me lezë, shka ka me shku për mes ligjet krejtë, teri në fund. Ta është që se aj është fajtor, aj le del fajtori, cilë del fajtor që aj me nëjë mu përgjith. Së besoj se jam fajtor kur më ka dhonë drejtë se më s'ku marrë prej vitijës këtu e rasisht, vetëm të zonë i venë dhe të ndërtaj. Qa të bojnë krejtë du me bo dhe na, du të me njekë me padit, cilë dhe në tjetë du me padit. Këtë nevoja kam investuar dhe nëzë ma shumë, kam milon pare ma shumë, a pa të në fund pa e njekë nuk e lamë. Kompania menagjuse e ish kampingut në Preval, IS Company, po delë të mos ketë probleme vetëm me banorët të cilët e kanë shrytzuar këtë kamping. Të lashët e kësaj kompanije kanë kaluar edhe në komunën e Prizrenit dhe në Ministrinë e Mjedisit. Sadik Paçarizi, drejtori drejtorisë urbanizmit në komunën e Prizrenit, thot se kësaj kompanije i ka skaduar kontrata për menagjim të kampingut në Preval në vitin 2011. Nuk ka pos kurfar leje dhe nuk ka pos kurfar marveshje komuna Prizrenit me IS Kompanis për shfrytëzimin e qerove në atë pjesë. Prej momentit që është vazhduen kontrata,
këtu prej drejtorisë urbanizmit, is kompani është thirrë pikërisht në Ministrinë e Planifikimit Hapsinor. A keni kontratë? Ata janë përgjegjës për këtë pjesë. Edhe komuna e Prizrenit, domethënë na si komunë, nuk veprojna në parkun nacional Sharr. Është përgjegjësi me ligj e Ministrisë Planifikimit Hapsinor dhe Mjedisit. Në bazë të dokumentacionit, IS Kompani në vitin 2007 kishte nënshkruar kontrat me komunën e Prizrenit, ndërsa kjo kontrat u rishkrua përsëri në vitin 2009 dhe si pas dokumentacionit, kozgjatja e kontratës është 2-vjeçare, që do të thëtë se kjo kompani ka pasur marveshje me komunën deri në vitin 2011, ndërsa që nga i vetë kjo kompani në preval ka funksionuar pa kontratë. Pronari kësaj kompanije kështu arsyeton mungesën e kontratës. Prej 2011 nuk kam pas më kontratë, por unë kam bërë një kërkesë në Ministri të Ambientit për një pëlqim se nuk o konë asë pjoni hapsinori aprovum. Edhe ata mi kanë kërku edhe dy dokumenta me një letrë mas një kohë për me teritorin me motë sakt se sa është teritori që shfrytëzoj une, edhe një projekt për kamping. Edhe atë këthyn Ministria Ambientit pëlqimin, ata këthyn, atë u vazhdu kontrata? Jo. Nuk të vazhdu kontrata? Nuk mu ka vazhdu e, edhe gjithnin me një farë mënyrë në heshtje, une, se edhe unë kam shku aty me financu, me mirë mbajt atë vend, asniherë nuk ka pas në dëni thonje që ju duhet të largohin nga këtu. Drejtori i Drejtorisë Urbanizmit në komunën e Prizrenit, Sadik Paçarizi, tregon për punën që kompania IS Kompani ka vazhduar ta bëj prej vitit 2011 e deri më tash, ai ka njoftuar edhe policinë për krime ekonomike dhe prokurorinë. Ju thash që IS Kompania një kohë ka pasur një kontratë. Deri në vitin 2010. Sot jena në vitin 2013. Me 1 prill 2010. 1 prill 2010 jem bon drejtar edhe me prej 1 prillit 2010 mo kontrata nuk është vazhdu. Po mirë, po kjo ka vazhdu, ka ndërtu. Ne kemi shkriz po deponume ju... në polici. Për kanë? Për kampingun për vola dhe për domët që përshkaktuar në planin regulativ urban për vola. Për qëpa shkriz e bëhet fjallë? Mëni mi ponë, i kemi të këto kopjet e tyne dhe mjë. Është fjala për kompaninë IS Kompani? Për kampingun edhe për prevollën. Mirë. Do më thonë shkresat që ju në drejtëru, drejtërisë, inspektoriatit, edhe prokurorisë, policisë Kosovës, njërë që të ndimuat, që të ndërpritët gjendja cëla nështë të eskalu në prevollën. Në anën tjetër, Syl Hoxha, krye prokuror i prokurorisë themelore në Prizren, ka thënë për Jeta në Kosovë se ata ende nuk kanë pranuar kallëzim penal nga Drejtoria e Urbanizmit e Komunës së Prizrenit kundër kompanisë IS Kompani. Konflikti në mes të kompanisë së kontraktuar për menaxhim të kampingut në Preval, Komunës së Prizrenit dhe Ministrisë së Ambientit pritet që të zgjidhet në gjykatën themelore në Prizren, kështu të paktën pretendon Ismet Bajraktari, pronari kompanisë IS Kompani, i cili ka paditur Ministrinë e Ambientit. Na boni padinë ndaj Ministrisë së Ambientit, se mënyra ekzekutimit dhe ata njerëzit që kanë bërë atë jetë, sa kanë bërë aty dhe kanë financuar për to, o prishme një mënyrë që ma mërë mejnë nuk është kone e mirë, se të kishorë dikush me boni bisedë me muë, edhe me ata bashkë qytetarë që në akonë në atë kamping, edhe me na edhe një afatë, që duhet me pas një afat për mu prishin kampingu, unë besoj edhe qytetarët i këshin kuptue. Po me këtë dinamik që farë në ka bo, ministrija, tashti për ata dhe kondër një fjallë, ndështë të ndërmi qytetarët ose une ose komuna atë, asë njëherë nuk më ka thirë kërkush, nuk më ka thonë që dështë të largosh nga kampingu. Ndërkaq, jo vetëm këta zyrtarë shpresojnë në drejtsinë kosovare, këtë po e shpresojnë edhe pronarët e vilave, të cilat kanë qenë të ndërtuara në këtë vend. Përveç kampingut, i cili tashmë nuk ekziston, Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor po vazhdon me vendime për rënimin e të gjitha objekteve pa leje brenda planit rregullues urban Prevalla. Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor njofton se janë 10 objekte pa leje të ndërtuara
brenda fshatit turistik në Preval dhe gjatë javës, pronarët e tyre do të urdhrohen që brenda një afati 15 ditor të bëjnë rënimin e tyre ose ministria do të veprojnë njësoj si kurse në aksionin e rënimit të kampingut ilegal veror në Preval. Zoti Gashi, raporti i fundit i progresit ka dhënë kritika sa i përket zonave të mbrojtura në Kosovën, këtë rast hyn edhe Prevala. Raporti është, po, natyrisht përfshin edhe Prevalën, po theksi i raportit nuk ka qenë atë shumë te Prevala, ka qenë më shumë te zonat e mbrojtura në sa i përket Pakos Tatisarit, do të zonat e mbrojtura siç janë manastiret serbe ose gazimestani. Respektivisht ligji për Hoçën e Madhe, ligji për qendrën historike të Prizrenit, se nuk komunat si Tilla, komuna e Prizrenit, Arovecet nuk i kanë ndërmarr hapat e nevojshëm për të implementimin e këtyre dy ligjeve. Aty ka qenë theksi kryesor. Natyrisht përfshihen edhe pastet nacionale, që janë zonat mbrojtura, mirë, por këto janë zonat mbrojtura në karakteri tjetër, nuk e kanë këtë karakterin politik ose kushtetues në kuptim të pakosatisarit. Prapse prap e në këtë pjesë e rrok pak edhe Prevallën. Natyrisht që e rrok edhe, po them, zonat mbrojtura janë disa kategori në Kosovë, pastet nacionale janë ne, zonat e veçanta të mbrojtura, parçet, zonat e mbrojtura me listë natyrës, etj. Do të kemi 4-5 lloje të zonave të mbrojtura. Në përgjithësi, ka pas progres në gjitha këtu aspekte, mirë po jo aq sa është prit prej nesh, ose sidomos prej nivelin komunal. Niveli qendror nuk ka shkëti kudra i për drejt, mirë po në raport progresit nuk ceket se cila pjesë segment i qeverisit kritikohet Kosova në tansi. Në tëtë nëse problemi qendron komun, nuk potencohet ashtë në komun, ashtë nivel qendror. Realisht është ashtu që niveli qendror duhet për kujdeset që dhe niveli lokal të implementoj disit. Do të bashkëfajsia është e përgjithshme, e përbashkët. Mirë po këtu potencimi ka qenë ma shumë të këtu. Po këthejmë pak të qështja e Prevalës. Po më interesan me ditë, sa ndërtime paleje janë në Prevalë? Sa kanë betë, kanë qenë të ndërtime paleje, ndërtime të forta afër 70, ndërtime levisa afër 100, respekt prafërsisht, ato e ndargu me aksionin e parë. Tash në evidenci kemi diko në afër 30 objekte përfshirë dhe 2 restorane, cilët nuk kanë leje, nuk kanë pas kurfar leje dhe nuk do të kenë kurfar leje dhe do të rënohen. Pastaj kemi dikon edhe 130 objekte tjera që kanë leje, po ku në disa raste ka të kalimi leje, është kjo është ashtu analizu objekt për objekt, se cilat objekte kanë të kalime të pafalshme këtë tras, për them, që duhet ose të largohen komplet, ose të kthehen gjendje të lejes, dhe ndoshta cilat objekte që kanë të kalime të vogla, në mas tolerancës për mos të vepru të ashtë mjështë të panevojshme me banorë atje. Po ato raste ku ka te kalime të patolirushme, ato do të intervenojme dhe atje. Do të rënohen edhe ato të cilat kanë te kalime, apo vetëm këto objekte të cilat nuk kanë fare leje? Në fazën e dyta, se po thëmë të jenë ofër tri faze, po thëmë kështu. Faza e parë ka qenë kampingu veror, o jashtë të quajtër i kampingu verorit, që është ndrumë vend banem, ndërko, edhe që është largu dhe tash. Faza e dyta është objektet pa leje që zinë në fshatin turistik. Faza e tretë është do të thotë korrigjimi i te kalimeve në fshatin turistik si till aty ku ka leje, por ku ka te kalime. Fatkeqësisht pothuajse secili objekt ka, po siç e thash më herët, ka dallime në ato se sa te kalime ka bërë një objekt ose një objekt tjetër, dikon janë patolerueshme, dikon janë ndoshta tolerueshme, do të shikojmë në aspekt ligjor. Po nalëm te kampingu, ish kampingu tashmë, sepse na kemi vizitu e pamë dhe storjen, kemi pa që atje bagerat e kam bërë rafsh me tokë, ish kampingun në Preval. Që ka ndodhi, zoti minister, pikrish në këtë kopë, se moret këto vendime? A ka pas hezitime maherëshme për marjen e një vendimit të tilë? Po hezitime, si duket, ka pas. Nuk është, kjo është gjëra evidente që ka pas. Prej 2007-ës ka pas aty shkelje. Nuk janë marrë do të vendimet që është dashë merën. Vendimi parë që është marrë në qëshorë, maj qëshorë të viti, ka qenë që të ndërpritet në punimet, përshkak se komune e prezident ka vazhdu ose t'ja pleje pa bazë juridike, përshka ne edhe kemi pa ditë në punës të komunës Prizrenit, ose nuk ka reagu kur ka pasë e pëndërtojt pa leje atje. Ne në qëshorë kemi vendosë që të ndërprejmë gjdo punim atje, ata që nuk janë nënshtru këti vendimi dhe ka shumë tjilë, kanë marrë dhe padi penale, më duke që janë afer 30 padi penale ndryshme, përshirë dhe këta do të të komunës, në mposë komunës Prizrenit, zërëtarët komunës Prizrenit. Faza e dytë ka qenë që të paralajmërojmë gjitha ata që kanë qenë në kampin veror, se nuk ka kurfar baze ligjore për ato ndërtime aty, se këta janë mashtru nga, ose me vedi, ose pa vedi, nga menazerte ati
kampi, dhe se duhet të largohen nga aty dhe të largohen gjësendet. Ju kemi dhënë më shumë kohë se që ka që ligji jep, do të 15 ditë është afati ligjor, ne ju kemi dhënë praktikisht një muaj. Kemi fillu me rënime, pastaj banorët kërë kam pasë e ne kemi seriozisht, kanë kërku që të largohen vetë, ne edhe këtë pjesë kemi leju më ndenjë si loj do të akti humanitarë që të rrjekin gjësendit, të rrjekin edhe pjesë materialit ndërtimorë që mendojnë se mund të përdorin prapë. Pjesën tjetër e kemi largu, si që keni pala vetë tërsisht, ajo është tash shtrim gjendjet natyre si ka qenë, do të jo bashkë ashtu si ka qenë, por në pranverë sigurisht do duket ashtu si shdu para 100 vjeç. Po pse pritet ka gjatë për një vendim tillë, duke marrë parasysh faktin që jo prej vitit 2011 jeni ministër i planifikimit hapsinor, pse pritet ka gjatë për një vendim të tillë? Nuk ka qenë ky problem më i madh që ka pas Kosova, do të kemi pas probleme tjera, kemi pas probleme me shpenzusht e pamshëçëm xhavorit në Përlumej, që ka qenë një aksion që na ka marrë për mbi një vjet, që vetëm të sanojmë, një të largojmë, andaj të sanojmë domet e mëdha, jo domet gjitha domet që duhet sanojnë. Ju e dini se aty ka qenë po ashtu njët, ka pas njerëz fort, po ashtu ka pas kompani që kanë menduar se nuk mund të largon askush. I kemi largu, i kemi konfisku afër 30 do të thotë mjete ndryshme të rënda transportit, bagerë, e tjera që gjenden në një magazin qeverisë dhe nuk do të kthehen më. Ka pas edhe aty arrestime, ka edhe aty padi penale, ka pas probleme tjera që zdenim me tymtarë të ndryshme, me Feronikin, me tjerë, do të ka pas tema tjera që kanë qenë ma prioritare. Kjo ka të bëjë edhe me një gjatë tjetër. Ne jemi në fazën e rishikimit gjithë aspektit të ndërtimtarisë në Kosovë, do të kemi nëzirë ligjin e ri ndërtimit, jemi tash do të nëzirën edhe të planifikimit hapsinor ligjin e ri, dhe jemi në nxjerrje në parlament tash me ligjin e legalizimit të objekteve palie. Në muajin maj të këtij viti në debatin e jetës në Kosovë keni thënë që në fillim të mandatit të juaj nuk ka qenë prioritet prevalla. Pse tash qysh ndodhi që u bë prioritet dhe keni marrë më me seriozitet punën e prevallës? Sepse aty isha të shku me këtë pjesën e ligjit legalizimit. Do thotë ne në Kosovë kemi pravësisht 50,000 objekte palie, mund të thuhet pak a shumë. Do të në gjithë teritorin e Kosovës, në për komunat, ndryshme. Ligjit cilin ne kemi draftu dhe do të jetë në debat në lezim part në parlament, shpresoj këto javë që vjenë, që të miratuar shpresoj para se të kaloj mandati këti parlamenti. Para shetë do të të procesin me cilin do të legalizohen ose jo një pjesë e madhe objekteve në Kosovë. Ne kemi dashë pra që edhe ndërtjera dhe një sinjal të quajmë, që këj ligjë do të mire seriozisht. Ato objekte që legalizohen, do të legalizohen, ato që jo do të rënohen dhe ka në obligim edhe komunat, jo vetëm nivelli qendror, që ligjet jo vetëm miratohen kuvend, ato duhet të implementohen. Kjo marrëveshje që ka qenë mes Prizrenit dhe Ministrisë Mjedisit prej vitit 2007, nuk është respektuar nga komuna, kanë leju dhe toleru gjitha këto shkelje, kemi tentu që të besedojmë me komunën e Prizrenit, kemi tentu edhe më në shkresave të urdhënojmë Ministrisë Prizrenit, më falni komunës Prizrenit që të ndërmarrë masa. Komuna Prizrenit ka hezitu, nuk ka ndërmarrë masa, atër në një moment kam vendosë që të kthejmë, do të të prishim atë marrëveshje me komunën e Prizrenit, të marrëm pra përsi për ne dhe të vendosim rënd në ligjin atë. Do të thotë, ju e keni kthy në vendim të ish-ministrit Ardian Gjini, cili ja kalon kompetencat për prevallën komunës Prizrenit. Po, komuna Prizrenit udhëhiqet nga Partia Demokratike e Kosovës, me cilën ju jeni koalicion qeveritar. A nuk ka pas ndikim kryeministri, apo nuk ka qenë interesum thjesht që të ketë një bashkëpunim në mes të ministrisë edhe komunës Prizrenit? Po, shiko, për atë këtë arsye ka ministra, për këtë arsye ka kryetar komunash, nuk duhet kryeministri të merret me secilin detaj. Do të thotë kryeministri ka qenë informuar për këtë hap, dhe do të thotë nuk është që për çdo vendim duhet pyetet kryeministri. Kryeministri duhet informohet se do të ketë një lëvizje të tillë, është informuar. Është informuar edhe edhe me hapin tjetër se do të thotë me rënimet, edhe është informuar edhe me hapin tjetër me rënimet që do të pasojnë, do të thotë kryeministri. A ju ka dhënë për kraje për këtë aksion dhe këto vendime? Natyrisht. Do të thotë nuk ka pas nevojë për ndonjë vendim në nivel qeverisë. Është vendim është marrë në nivel ministrit. Për kraje në kuptim të asaj se ka qenë informuar dhe nuk ka pas ndonjë kundërshtim. Ajo është për kraje mjaftueshme, nuk ka pas nevojë si në aspektin e zhavorit. Ku është dashur për shkak të ndërlikimeve që ka pas me shumë komuna, merret një vendim në nivel qeverisë, kërkohet përkraja edhe Ministrisë Mbrojtjes, Ministrisë Drejtësisë, për shkak se ka qenë shumë më komplikuar juridikisht.
Mirë, po në këtë rastat ka dhënë për kraje politike, për kraje morale, kryeministri. Naturisht, po. Kryeministri, po të thëmë, ka qenë informum çdo hap, kemi bisedu shpesh për këtë tim, ka qenë informum dhe për kraje, do të thëtë, në atë mënyrë, ka qenë mjaftueshme për mu, kjo përkraje që ka ekzistu, përkraje matë mos kam kërku në aspekt kryeministat, për asë kujtje dhe përveç prej policisë Kosovës edhe gjykatë. E përmanët mos bashkëpunimin në mes të komunës e Prizrenit edhe Ministrisë Mjedisit, pikrish për du të nalim këto, apo na të regon, ju keni bërë kallëzim penal për disa punojnës të komunës e Prizrenit. A më nëshmi më na të regu se për çka konkretisht bëhet fjallë? Konkretisht bëhet fjallë për lëshim të lejeve të ndërtimit, pas vendimit të kësaj ministrije që të ndërpritet çdo aktivitet në Prevallë. Një prej arsyeve kyçe të lëshimit i kallëzimit penal, është se këta njerëz nuk kanë dashur të respektojnë për çfarë do arsye, tash ata duhet t'i shpjegojnë gjykatës së prokurorit pse kanë vendosur ashtu. Mos bashkëpunim kur kemi shkuar që të bllokojmë punët atje, kur kemi vendosur shërita, ata kanë qenë ende përgjegjës që të na asistojnë, kanë refuzuar të asistojnë teren, kanë menduar se mund të kalojnë, do të thotë me arbitraritet vendime në kundërshtim me vendime të nivelit qendror, për këtë arsye janë do të bëhafaqohen me ligjin. Jo vetëm president, do të thotë ka edhe komuna tjera ku ne kemi bërë kallëzime penale ose jemi përgatitur të bëjmë kallëzime penale ndaj zyrtarëve, se nuk i respektojnë vendimet, se nuk i respektojnë ligjin. Ju keni bërë kallëzim penal për zyrtarët komunal në Prizren, mirë po as ju vetë nuk keni shpëtu nga padia. Në këtë rast bëhet fjallë kompania, isë kompanie cila ka qenë menagjuse me ish kampingun veror në Prevallë, ka thënë që ka bërë një padi kundër Ministrisë Planifikimit Hapsinor. Unë kam dëgju dhe prej është tash, po dhe kështu prej medjave se i ka bëhet kallëzim penal, gjyqet ekzistojnë për këtë punë, marrin loj kallëzimi penale. Ky zotëriu do të thotë ne nuk kemi marrë ndonjë hap arbitrar. Ne kemi studiuar gjendën juridike, situatën juridike në detaj para se ndryhim. Do të thotë se 3 vite këtu nuk ka kur asnjë lloj kontrate me askënd. Pse keni lënë me funksionuar atë përderisa s'ka pas kontratë prej vitit 2011? Mirë, aty do të thotë një thash edhe më herët, Kosova ka 10.000 probleme të tilla, nuk ka qenë problemi më emergjent i Kosovës, atë hiqen apo mos hiqen disa ndërtesa në Prevallë. Mirë po edhe fakti se e kemi shpallë, do të kemi shtu parqeve nacionale në Kosovë 80.000 hektarë këtë vit, do të në bishë nëmë 24.000 hektarë në sharë, kjo vetë e ka ngritë pak nevojën që të meri me masë rëzishë me qashën e parqeve nacionale. Do të kjo prioriteti nuk ardhë dhe veçve vetiju, do të 2-3 ligje që janë miratu, kanë kërku që nëse në njës kemi pas praktikisht nivel të Republikës Kosovës lisë për parqe nacionale, për e të parash miratu, do të në këtë mandat, 2 parqe nacionale. Kjo veç e ka ngritë nivelin edhe të seriozitetit, po dhe të nevojës të intervenohet. Mirë, pronari i isë kompanit thë që ka kërku pëlqim nga ministria në mënyrë që ati të lejohet që ta bëj menagjimin edhe më tutje të ish kampingut veror në Prevallë. Qikam, kampingu veror vetë për vetë fjales, fletë për kamping, dhe të për objektet levesh me shatora dhe rimarkje. Nuk asë një vend, edhe kure ka pas legalisht në shkëtëzim, në asë një moment nuk ka pas drejt ndërtohet qoftë edhe asë një objekt i ngurt aty, asë një objekt i palevizshëm. 75 i kemi hjek na. Do thot, aty ka qenë puna se ky zotëriu ka marrë në njerëzve, ose ju ka liju njerëzve, naturisht me shpagim, që të ndërtojnë aty. Me idenë se ky mund të ketë lidhje, mund të ketë mundësi të intervenojë politikisht, që të rrinë aty pa kur farë leje, pa kur farë rregullimit, do të thotë nuk ka pas kanalizim, as nuk ka pas mbledhjen beturina, as nuk ka pas asnjë prej kushteve që janë kërkuar, që kërkohen, sidomos në një park nacional, do të thotë gjendja higjienike ka qenë e tmerrshme, edhe çdo gjë tjetër, do të ky natyrisht është një mesë ardhmë se të na padis, ne i kemi të thotë fakte të plotësisht në anën tonë. Mirë po, ky unë sa e di, ballafaqohet tash me padinë nga pronart e atyre, sidomos objekteve palevizshme që kanë qenë aty, sepse atyre ky ka thonë se ka lejë. Ky ato njerëz i kalon se ty të ndërtojnë aty me shpresë se ky do të merret me telashet e tyne. Mirë, veç ka në këtë rast çka ka bëu ministria? Veç përveç derisa ka ardhur puna me marr aksionin për rënimin e këtyne objekteve, a keni kërku takime me pronarin e kësaj kompanie, mi tregu që është të funksionu jashtë ligjshëm? Absolut, çdo hap, ju them edhe një herë. Unë personalisht nuk jam takuar, nuk kam nevojë të takuar me askënd. Për këto do të në aspekt privat, inspektorët kanë qenë, inspektorët e kanë informuar, inspektorët e kanë informuar me ku, me mujtë tonë, jo me të në aspektin ligjor.
E kemi informu me kohë se është jashtë ligjit dhe nuk mund të operojmë këtu dhe duhet të largohet. Duhet të largohet çdo material që është vendosur aty. Edhe i kemi informu edhe banorët, zëvon shtëpi për shtëpi kemi vendosur njoftime, edhe kemi dhënë afatin e mjaftueshëm ligjor. Ky mandej ka organizuar qytetarë që të rezistojnë shtetin, edhe është arrestuar qytetari. Pikërisht për atë veprimtari. Edhe ne kemi vazhdu me rënimet, ju thashtë qytetarët më ndjeje kanë po se kjo është çështje e kryme, kanë kërku tolerancë edhe një javë që të zhvendosin vetë, edhe atë pjesë e kemi leju. Ndërkohë qytetarët janë e kanë po se faji nuk është e ministria natyrisht, nuk mund të lejohet një gjë e tillë në park nacional, në zonën strikt mbrojtur në Kosovë, po ky zotëriu do të duhet ballafaqësohet tash edhe me ne, edhe me paditë tona, po edhe me paditë nga ata që janë, do të thotë padi kundër padis. Është nuk është gjë e pazakon, ne marrim padi shpesh, ne padisim çdo ditë e tjerë. Të shohim tash gjykatat, do të thotë çka marrin se rëzish çka nuk marrin, është çështje. Pastaj me pas punë gjykatat me. Gjykatat kanë pas punë me neve dhe do të vazhdojnë me pas. Pse nuk e tërheqet më herët vendimin e ish-ministrit Ardian Gjini mi ja marr kompetencat komunës së Prizrenit? Un prapo e them, do të thotë kjo mund të jetë një pyetje që mund të shtroni edhe tërë, un prapo e them, është çështje e vendosjes prioriteteve, do të thonë kam shumë më marr këtë vendim çështë ditën e parë. E kam marrë ditën e 200, nuk është ndonjë si të them, pyetje e kyqe. Çka është më rëndësishme, është marrë vendimi, jënë miratu, është miratu një ligjë, edhe është miratim e si për një ligjë tjetër, i cili ka dhënë një motivim shtese të filloj me këto akcione. Nuk ka qenë akcioni i parë, thash, ka qenë i Zhavorit, ka pas akcione tjera, ka qenë edhe pjesë shmbyllje, pjesë me Feroniklit, ka pas një mori akcionesh, që ne kemi ndërmarrë dhe nuk kemi pyetur shumë se kush është pronar ose çka është ideja pas asaj. Tash i ka dhënë prevallës, pas prevallës do të ketë edhe aksione tjera. Pikërisht në emisionin ton në muajin maj keni thonë që do të rënohen të gjitha ato objekte të cilat nuk kanë leje, qoftë ato edhe të politikanëve. Këto ditë është bo zhurmë e madhe se cilë politikan kanë vila në fshatin turistik në prevallë. Ju si ministër e dini sa vila janë të politikanëve në fshatin turistik? Jo, nuk jam i sigurt sa janë spaku 10 mund të jenë, që janë ose janë në basë lejës që e dim, në vërtet në basë lejës e dim vetëm për dy, që është Ardian Gjini dhe Esrem Kryzi. Lejët janë kryesisht 9 individve tjerë. Do të thotë ka, që një person i ka 7 leje, ose 8. Ne jemi shumë të sigurt që nuk janë 7 shtëpi të ati individi, mirë për nuk është qashtje jonë. Nëse ka të i karim leje, ne do të merim atë objekt, pa më është të shikuj është. Nëse nuk ka tejkalim lejesh, nuk është problemi joni kush është pronar, nuk është çështje ministrisë ta vendos kush është pronar. Do të thotë ne nuk e dim faktikisht mirë as kush është pronar këtu vetë pa leje. Ne merrem me objekt si till. Nëse pronari lajmërohet vet, edhe në rast 100% raste lajmërohen, sepse tentojnë se të arrinë ndonjë marrëveshje. Kush nuk ka lajmëruar deri tash? Ato ka lajmëruar dikush? Për këto 20, jo, ju si nuk më lajmëruan mua, lajmëruan inspektorëve, po kur dalin teren. Po e them në këto afër 30 tash, që ju kanë dërgu vendimet për rënim, që janë pa leje, nuk ka ndonjë figurë politike. Sa e dim. Por ne nuk e dim mirë sakt kush është pronar, për shkak se ai është ndërtim pa leje, pra nuk ka leje, nuk mund të definikojmë pronarin, përveç nëse mirë vullnetare lajmërohen. Tash në këtë rast zakonisht nëse është ndonjë figurë e tillë politike, po supozoj niveli qendror ose diçka, nuk do të lajmërohet. A do të rënohen edhe në qoftë se janë politikisht të fortë dhe kanë ndërtu pa leje ose kanë bërë tej kalim të planit? Po, shiko, kjo çështje është shumë e thjeshtë. Kjo prej sot nuk do të shkojnë as dy javë që do të fillojnë aksioni tjetër, mund të shihni vetë bindjen e vet, sa do të rënohen ajo, unë them se po. Ashtu siç është kryer këtë pjesën tjetër, do të kryet edhe këtë pjesën që ka mbet. Kjo vjen në formulë është më e lehtë sepse këtu ka shumë më pak objekte. Ana tjetër është se këtë anë dhemshuria si tem për njerëz është shumë më e ulët për shkak se kënej shihet çfarë që janë njerëz që janë financiarisht në gjendje të mirë. Kështu që ata mund ndërtojnë dikun tjetër. Po edhe ata duhet mësohet se duhet kërkojnë leje, është edhe leje të ligjit vlen edhe për ta. Edhe ata që kanë bërë te kalimet duhet të kuptojnë se te kalimet edhe ato janë të shkushme. Ju keni krijuar edhe një task force të veçantë për çështjen e prevallës. Po pikërisht për shkak se janë 3-4 lloj ndërtimesh atje, ka lloj problemesh. Këto kanë qenë po them kjo ISO kompania e cila i është dhënë leja para shumë vitesh për diçka tjetër, e ka shndruar diçka tjetër.
edhe ka marrë qafë si të më një numër të madhë qytetarëshë në besë të asaj se këj pas ka këtë gjitha dokumentacionet ka ndërtu aty, tash nuk i kanë mo, i ki i këta krit paleje, i ki ma ndaj problemin që dhe këto që i kanë leje nëse dëni mu thellu pak ma shumë. Komuna e Prizrenit dhe Ministria në atë kohë janë marrë veshë punimet përfundojnë brenda 16 muajsh, edhe ka arsye pse, sepse është pak nacional dhe nuk tolerohet do të thotë që aty me vite tona ai çndruan kanë dhënë ndërtimin. Vetë fakti se ka zgjat kanë shumë duhet penalizohen ato kompani që kanë pas përsipër. Edhe ato hapa jam duhet ndërmarrë. Do të thotë ka prej përgjegjësisë penale, të sa individëve, deri te përgjegjësia penale e politikave, deri te përgjegjësia penale e kompanive ndryshme. Pastaj shikohet shtëpi për shtëpi se a është në prond vetë, a është në kuadrët planit apo nuk është kuadrët planit. Do të thotë kjo task force që përbohet për njerëzve të kadastrit, përbohet për njerëzve të lamisë të planifikimit të hapsinor, të parkut nacional, të njerëzve që merren me leje ndërtimi, do të thotë është një task force e përzime prej ekspertëve të ndryshëm, të lamive ndryshme, cilat merren me rast për çdo rast. Ai kanë identifikuar shtëpitë pa leje, ato të cilat e kanë te i kalu planin urbanistik? Shtëpitë pa leje pothuaj se të gjitha janë identifikuar. Që nuk kanë kur fa leje, po flasim. Ato janë identifikuar pothuaj se të gjitha dhe ju kanë dërgu vendimet edhe mendoj se për dy javë do të fillojnë rënimet. Kjo është çështja e ati asoj hapësirës ligjore që ne duhet t'ja dhomë individëve që të tërhiqin vetë, do të mobiljet çka do të kanë tjetër me vlerë edhe nëse janë të vullnetshëm të fillojnë me rënë vetë që të pështojnë material ndërtimor. Nëse jo, pra rënojmë ne në shpenzim tyne natyrisht. Objektet më komplikuar është natyrisht kjo pjesa tjetër e tejkalimeve të lejes, për shkak se duhet bëhet matja eksakte, duhet të shikohet materiali ndërtimor që është përdorur, a është përdorur në kuadrin të lejes apo është përdorur material tjetër, për shkak se aty kanë qenë rregulla specifike, që nuk janë për pjesë tjera të Kosovës, për shkak se ka qenë park nacional. Aty rregullat që i kanë vendosur vetë në atë kohë komuna dhe ministria kanë kërkuar gabarit caktuar, kanë kërkuar mjet do të thotë material ndërtimor caktuar. Tash ato duhet shikohen shtëpi për shtëpi. Mirë po, çka mund t'i premtoj qytetarëve se pavarësisht se sa zgjat, po nuk do zgjat shumë, edhe këto objekte do të merren në trajtim. Nuk do të ketë asnjë tolerancë, nuk do të ketë do të thotë ligji për trajtimin e ndërtimit pa leje nuk e përfshin Prevollën, nuk e përfshin Parkun Nacional Bishtë Nemuna, nuk e përfshin Parkun Nacional Sharrë. Do të thotë eksplicit në rekvizitën ligj theksohet se legalizimi nuk i përfshin këto objekte. Do të thotë kur këto objekte nuk mund të legalizohen. Mirë, deri në fund të këtij viti, a mundesh më ju premtu qytetarëve edhe sa rënime do t'i shohin në Prevollë? Po them çka mund të premtoj sot qytetarëve se Spaku, ata dy restorane që janë aty edhe afër 30 shtëpi do të rrëzohen në javën e tashme. Vashtisht prej kushteve atmosferike tash do të thotë aerozon maljore. Nëse kushtet atmosferike lejojnë që të vazhdojmë veprimtari, do të vazhdojmë. Nëse jo, mas largo do të thotë në përmirësimin e kohës në pranverë do të vazhdojmë me pjesën tjetër. Kjo është çështje thjesht që s'mund të vendosim ne se sa borë do të ketë ose çfarë kushte atmosferike do të ketë atje javë muajve që vijnë. Nuk ka ndonjë urgjencë të madhe se ja rënohet diçka tash në 10 orë apo në mars. Do të thotë nuk është ndonjë emergjencë. Mirë, po çka mund të premtoj është se po kjo pjesa që është palë do rënohet krejtësisht. Pjesa tjetër ne shumë jemi duke shpresu se qytetarët pronarët e këtyre shtëpive atje do të shohin se kemi seriozisht dhe vetë do të vinë të kthejnë në shtëpitë e tyre në gjendje të lehtë. A keni vendosur kush do t'i heqë shpenzimet? Ligji i parashë këtu, ai që ka bërë dëmin ai merr shpenzimet, do të thotë në këtë rast ISO kompania që do na ka paditë ne, e ka edhe një paditë tjetër do të thotë natyrisht të paguajë gjithë këto shpenzime që ka bërë shteti për shkak dëmit që ka krijuar ai. Edhe këta pronarë të shtëpive që do të rënohen javë tashme, secili për vete, nëse nuk e rënojnë vetë, nëse e rënojnë vetë, natyrisht nuk kanë kur fa shpenzime, nëse na detyrojnë ne, të rënojmë atë, natyrisht do të paguajnë edhe ata. Sa shuma që ata do të paguajnë? Nuk jam i sigurt se sa është për një objekt. Do të thotë në rastin e ISO kompanisë mund të shohim për këtë informat më saktë, mirë po kështu objekt për objekt nuk e di, nuk jam i sigurt. Mirë po nuk janë shpenzime të vogla, mund të paramendoni se do të thotë aty përveç se duhet rënohet, ai material duhet bartë, duhet çuar në deponi, duhet seleksionohet, për shkak se ka materiale që nuk mund të shkojnë në deponi fare, për shkak se janë materiale i rrezikshëm, po e them, varet se do të thotë në fund llogaria ju shkon këtyre individëve, këta do të thotë gjithë e kanë dashur edhe kanë një padi penale përveç dënim, përveç rënimit, gjithë ata kanë edhe një padi bashkëpunimi me
institucionet e shtetit mund bjen që padia të rriqet, nëse do të përmbushin gjitha bashkëpunimi gjatë rënimit, merë pagun shpenzimet e tjera tjera, nuk është vepër e rëmë penale, mirë po nëse nuk bashkëpunojmë, vazhdojnë të cëndrojnë fusi vepër, kallëzimi penal, edhe kërkesat financiare që shteti ka ndaj tyre. A keni bisedu me gjykatën themelore në Prizren në mënyrë që këto lanë t'i merë në prioritet? Ne kemi sa e diun një marveshje, cëllë ne kemi jo sa e diun, ne kemi në shkru javën e kaljumë, në duket një marveshje me gjykatën themelore të Prizrenit, që rastet e Prizrenit, do thotë rastet e Prevallës, merën me prioritet, për shkak se përgjithsina shpesh jemi angu, si ministri, edhe publikisht edhe të ministri i drejtësisë, edhe se landë pombesin në për zyret prokurorëve, në për zyret gjykatës dhe nuk po trajtohen, deri sa ose vjetrohen, parashkruhen, ose harrohen krejtësisht, mandej kjo po sjellë në ato që mos merren seriozisht edhe kallëzimet. Dhe kjo mandej po e bjen pikrisht këtë krimin e kësaj lloj anarkie që secili vendos ku çka bën edhe pret se ose do të ketë dikon të njohshëm gjykat ose në politikë edhe do të kaloj pa konsekvenca. Tash ne jemi marrëveshje e kemi, un kur kam marrë këtu në këtë ministri kam pas dikon afër 100 lëndë që kam trashëguar prej kolegëve të tjerë që kam paditë në për gjykata ndryshme, në atë kohë më shumë për kundërvajtje se ligji ka qenë ndryshe. Dhe nuk është marrë askush me to. Mandej ne kemi shndruar shumë prej këtyre shkeljeve në kod penal, bashkë me Ministrin e Drejtësisë, do të thonë janë afër 20 vepra që konsiderohen vepra penale me dënimi prej 1 deri në 8 vjet. Tash do të thotë mënyrë masive jemi të shkuar në penalizim. Do të thotë për shkak se këto të kundërvajtjes nuk e kanë bërë përshtypje, ose e kanë paguar, ose e kanë paguar kurrë. Dhe mas nënshkrimit të kësaj marrëveshje shpresoni që gjykata themelore në Prizren ti trajtoj me seriozitet lëndët të cilat kanë të bëjnë pikërisht me Prevallën. Po shpresojmë natyrisht shumë për shumë arsye, shpresojmë një për një fakt se do të ishte hera e parë që fillohet të njerëz dënohen bazë të ligjeve të reja, që janë vendosur nga kjo qeveri, nga kjo ministri në atë, do të thotë në këto vite. Tregohet seriozitet i gjykatave edhe si mos parandaluese për tjerët. Sepse deri tash do të thotë ky çështja e ndërtimeve palë është marrë si një delikt jo serioz. Po kthena edhe një herë zoti Sadik Paçarizi, drejtori i urbanizmit në komunën e Prizrenit, koma parë në jetën në Kosovë ka thënë se ndërtuesit i kanë rritur villat, kanë dashur t'i bëjnë me jacuzzi e t'i bëjnë super të shtrenjta. Mm-hmm. Po më intereson me ditë, si kanë gjetur inspektorët tuaj këto villa? I kanë gjetur me jacuzzi dhe a ishin super luksoze? Ne s'kemi kur fa drejtës që t'hymë randa të shurim se a ka boj jacuzzi, apo s'far... Ne na intereson masat, që të temë gabaritin, ne na intereson nëse i ka pas lejmë për poezon 80 metra katror, a i ka 80 metra katror, a i ka tash 120, a i ka 200. Ne na intereson nëse ka pas të përdor gur, dru, a ka përdor beton e armatur, a shka ka përdor. Ne na intereson në një fakt tjetër, se që nuk e kuptojnë fare, edhe pse ka qenë ndalume shumë mënyrë strikte që të krijohen mure, që na fatkesisht e kemi në gjakë punë në borë të, në Middes Parkut Nacional në Bjeshkë të ndërtuar mure. Shumica e villave janë të rrethuara me mure. Gjitha këto na kanë interesuar ne, edhe për këto do thotë shkelet që shihen për jashtë, është pak a shumë e lehtë, do thotë to mure duhet të largohen gjitha, këto nuk kanë vend aty, edhe është mënyrë eksplicite e cekun që nuk. As këtu, as në pjesën tjetër të Brezovicë, ku kanë fillu pashtu të ndërtuar vila, ku kanë fillu prapë edhe aty të bojnë një të lmarë që kanë bojnë tjetër. Mirë, po në Brezovicë jeni të e parandalu që mos të ndohë një sëjsi me Prevallën? Në Brezovicë jemi të e parandalu, ekipet i kemi, në teren të i informu, ata që kanë fillu, duhet të jemi qartë, një pjesë e madhe aty ku janë ndërtu këtu vila, nuk janë pjesë e parkut, janë pjesë e komunës Shtërpës. Po me gjithat, për shkak se është në zonë të afërt me Parku Nacional, kemi disa ingerenca, aty kemi edhe me shkrim njoftu edhe komunën, se këto murë rrethuese se këto gjëta duhet shkojnë. Po mos të mos dalim tash prej temës, po vetëm po them se nuk është vetëm Prevalla tash këtu, ne këtu si një ishull po e krijojmë, një ishull të implementimit të ligjit edhe këtë pjesën e të Kosovës po e lëm. Do thotë kjo do të shkojë me radhë, edhe gjykatat, edhe ne duhet të jemi të vetëdijshëm se ky është një për krimin e një shembulli, se si mund të veprohet tjetërkohë, qoftë në nivel komunal, qoftë në nivel qendror, që mund të bëhet me gjithë rezistencën e njerëzve, me gjithë askush prej nesh këtu nuk është i lumtur se ta rrezoj shtëpinë dikujt. Nuk është ndonjë ndjenjë mirë me in këto këto veprime, mirë po nëse nuk hihet në këto veprime, atëherë nuk di kur ndalet.
Edhe kjo është sistem logjika e kësaj pune. Mund të them kështu se ka edhe njerëz që unë personalisht i njoh gjatë jetës, në një mënyrë ose tjetër. Mirë po, nuk do të ketë tolerancë as për ata. Është edhe ata duhet të jenë vetëdijshëm në pjesën e tyre edhe janë. Se nuk është vendim selektiv, nuk është vendim individual, është vendim e implementimit ligjit. Edhe i do të thotë barazis paralizit për të gjithë, nësaj përket këti rasti edhe rasteve tjera që kemi pas në këto vite. Thatë që është implementimi ligjit, e po më intereson, pse duhet ta kesh për krajën e kryeministrit, e po ashtu këto ditë e pam që edhe ambasada e Britanisë ju përkraj, ju dha një mbështetje sa i përket aksionit në preval. Pse duhet me pas një përkraje qoftë vendore, qoftë ndërkombëtare, në një aksion që ka ndërmarë ministria që nuk po bëni asgjë të jashtëzakonshme, vetëm po e respektoni ligjin, atë që për cilin jeni të thirrën. Unë nuk jam pyet për përkrajën e kryeministrit, ju thashë ju se keni po nuk ka pozën i përkrajë eksplicite kryeministri nuk ka dalë publik me thonë se përkrajë ministrin, mirë po natyrisht në biseda është kryeministri, jemi një ekip dhe informohet se është mirë, tash e kemi ambasadën e Britanisë. Ambasada e Britanisë mos është një inkurajim se po veprohet në implementim të ligjit. A ke pas nevojë për një përkraje ndërkombëtare? Unë siguroj se nuk kam kërku, as nuk kam pasur, nëse kam pasur ambasadorin britanez ju garantoj se 2-3 muaj s'em takuam. Edhe pse e kemi një miqësi dhe shihemi shpesh, për shkak se është një prej ambasadorëve i cili është i angazhuar në disa aspekte, do të thotë për konkretisht më fal pjesën e zonave strikt mbrojtur në kuptim të planit atisarit, ku unë jam bashkëkuthetës i këtij këshillit monitorues, zbatues monitorues, bashkë me komision me këshillin me Bashkimin Evropian. Dhe ky ka interes të veçantë për këtë zonë, mirë po unë nuk jam takuar me ta se kam kërkuar për të kraje, nëse e keni pa në fund, ajo që është më rëndësi do të thotë merret si shembull nga ministrat e tjerë dhe kryetarët e komunave se mundet bëhet një gjë e tillë. Ju ka inkuraju po, për kraja e ambasadës? Natyrisht po, më mirë se të kishte qenë kundërta, po ne si shtete kemi një problem. Ne miratojmë ligje në mënyrë shumë të shpejt, do të thotë për shkak kërkesave që ka Bashkimi Evropian. Për shembull, Ministria e Mjedisit, prej fillimit mandatit deri tash, diku afër 35 ligje kemi kaluar në Kuvend Republikës Kosovës, prej tyre disa voluminos i ligjit ndërtimit. Problemi nuk ka qenë kur në Kosovë kalimi i ligjeve, po implementimi i ligjeve. Dhe theksi i asoj përkraje pra nga ambasada ka qenë pjesa e implementimit. Që një nga ata të inkurajum që po fillohet me implementim ligjit edhe në rast të kur është vështirë edhe kur është çështje ndihme. A keni pas presione sa i përket këtyre vendimeve për fshatin Preval? Ndoshta në bazë të presioneve politike ambasada për atë edhe ju ka përkra në zbatimin e ligjit? Aksionet kanë ndodhur në një kohë pak a shumë ndihme, që ka qenë koha zgjedhjeve, në zgjedhjeve lokale. Nuk ka pas në atë kuptim presion specifik, mirë po ka pas sugjerime a mund të shtyhet deri mas zgjedhjeve kjo, si e tillë. Do të thotë mos keq kuptohet në një mënyrë ose tjetër gjatë zgjedhjeve, se nuk di çka mund me dalë. Këta kemi refuzuar dhe kemi rezistuar dhe kemi filluar. Arsyeja ka qenë pikërisht ajo që tash më herët, po të kishim lanë mas zgjedhjeve, do të thotë veçi jemi në 10 orë, në 10 orë veç fillon ndryshoi klima në... Cila parti ju ka kërku që të shtyhet aksioni apo... Jo, partive gjithë kanë qenë pak a shumë të interesuar, aty siç e dini ju, nuk është vetëm një parti që ka do të interes që gjendja që ka pas interes, do vazhdon të ketë, që gjendja mbetet ashtu siç ka qenë. Pra gjithë kanë pas interes që kjo të heshtet. Mos të bëhet temë gjatë fushatës, mos të eskalojë gjatë fushatës, mirë po gjithmonë ka ndonjë arsye me shtyhje. Asnjëherë nuk është situata e mirë për me marrë veprime të tilla. Çdo kohë ka një arsye pse mos më bë. Kështu që ne kemi vendosur me bë gjithsesi, edhe siç po e shihni ka funksionuar. Rezistenca ka qenë disa orësh edhe ka përfunduar me aq. Zoti ministër, falënderoj shumë për intervistën. Pas intervistës me ministrin e planifikimit hapsinor Dardan Gashi, ku ministri kritikoi komunën e Prizrenit për mos respektim të vendimit të vitit 2006, ne kemi intervistuar drejtorin e urbanizmit të komunës e Prizrenit, Sadik Paçarizi, i cili ka këto përgjigje sa i përket bashkëpunimit dhe respektimit të marrëveshjeve në mes të komunës e Prizrenit dhe Ministrisë e Planifikimit Hapsinor.
Zoti Paçarizi, pse nuk është respektu nga komuna e Prizrenit marveshja e Ministrisë Planifikimit Hapsinor në mes saj dhe të dhe komunës e Prizrenit e vitit 2007 që ka të bëj me përprevalën? Soj përket marveshjes për planin regulativ edhe maheret e Kumcike dhe ta shpethom, aty ka pos një marveshje. Ndërso për pjesën e kampingut, aty nuk ceket në marveshje në asnjë mënyrë, dhe më thonë cilat ingerenca apo cilat përgjithsi ministria i ka dhonë të komuna Prizrenit. Të thëtë, ju si drejtor, nuk e keni qartë se cilat kompetenca kanë qenë të komunës e Prizrenit? Absolut, edhe ma heret e kom thonë, po flosëm për një vend ku është parku nacional, e cila është ingerencë dhe përgjithsi e Ministrisë Planifikimit Hapsinor. Ministria Planifikimit Hapsinor në vitin 2006 e ka dhonë një përgjithsi delegum të komuna e Prizrenit për hartimin e një plani regulativ dhe për monitorimin e soj. Ndërsa në pjesë tjera, absolut ka një kontrat për shfrytëzim të përkohshme të pjesës ku ka qenë një kamping i përkohshëm prej zyres prokurimit, mirë po nuk ka qenë zbatus drejtëria urbanistit. Mirë, veç komuna e Prizrenit ka pas për obligim edhe a është zbatu ky vendimi ministrit në 2006 në mbartja e kompetencave në komunën e Prizrenit saj përket Parkut Nacional të Prevallës? Soj përket planit regulativ në Parkun Nacional, do më thonë në Prevallë, drejtëria ka qenë e obligume për dhonje në lejes, apo zbatimin e këti plani regulativ. Nërso, ingerenca dhe tjera, në pjesë tjera, ku i përkosin të zuna Parkut Nacional, drejtoria nuk e ka atë përgjithësi dhe nuk i ka marrë ato ingerenca. E tha që keni qenë të obliguar mbi këqyrjen e planit të regulues të Prevallës, mirë po prej vitit 2006, deri në vitin 2013 aty kanë fillu edhe është ndërtu, pa kur far leje, qofte dhe ato vila cilat kanë qenë me leje kanë bërë të i kalim të planit. Sa i keni mbi këqyrë? Edhe pse nuk janë parandalu këto ndërtime, të cilat janë cilësu prej ekspertve dhe prej ministrit si degradim i Prevallës? E këmë thonë dhe më herët që plani regulativ ka qenë degradim edhe tash e thëmë që plani regulativ i hartume dhe i miratume, njërët nga bume dhe nga ministria dhe nga ish kuvendi komunali Prizrenit, është gabimin. Ndërso më bikëshyria është një përgjithësi e drejtorisë e inspektoriotit, tash nuk dëshiroj që t'ja përgjigjet për drejtorinë e inspektoriotit, mirë po sigurisht që kontroli i këtyre pjesëve, përshkak njerëzve cilë kanë ndërtu në atë pjesë, përshkak fuqisë politike cilë kanë posë ata njerëz, disa inspektorët ma kanë thonë, gojarisht, ju me shkrim, se kanë qenë të pafuqishëm për kontrolimin e kësaj pjese. Gjithashtu, ministri në intervist tha se ata kanë bërë kallëzime penale në prokurorin themelore në Prizren dhe këte ka konfirmuar për jeta në Kosovë, krye prokurori Prizrenit, Syl Hoxha, i cili për mes e-mailit ka thënë se. Ministria e Mjedisit ka parashtruar në këtë prokurori kallëzime penale ndaj zyrtarëve komunal të Prizrenit dhe atë ndaj të pandehurit Nexhmedin Musliu, Enver Bytyçi dhe Bashkim Krasniqi, që të tre nga Prizreni, ndaj të cileve kanë qenë të hapur hetimet për dyshimin se kanë kryer veprën penale të keqpërdorimit të pozitës apo autoritetit zyrtar nga neni 422 lidhur me nenin 31 të kodit penal. Prokurori çështjes me datë 25/11/2013 i ka pushuar hetimet në këtë rast, pasi që nuk ka gjetur elemente të veprës penale për të cilën i kishte hapur hetimet. Nga Ministria Mjedisit i kena pranuar 19 kallëzime penale, prej tyre ndaj 3 personave, Syl Morina, Burim Sallauka dhe Kemal Bekteshi, është ngritur akti akuzues dhe gjykata ka marrur vendimet për të njëjtit. Ndërsa ndaj Xhavit Shales dhe Osman Hajdarit, prokurori çështjes e ka hedhur kallëzimin penal, duke konsideruar se nuk ka pas prova të mjaftueshme. Ndërsa rastet të tjera, gjithsejt edhe 14 raste janë në punë, duke zhvilluar procedurën hetimore, dhe prokurori çështjes i ka me prioritet për zgjedhje. Pasi ministri Dardan Gashi ka folur edhe për një memorandum bashkëpunimi në mes të ministrisë dhe gjykatës themelore, ne kemi kërkuar informacion në lidhje me këtë bashkëpunim nga gjykata themelore në Prizren.
ku kryetari i saj, Ymer Hoxha, ka konfirmuar se lëndët e prevallës do t'i kenë me prioritet. Mirë po kryetari thot të mos ketë dieni për nënshkrim të memorandumit në mes të ministrisë dhe gjykatës. Unë nuk kam dieni se a ka nënshkruar Këshilli Gjyqësor i Kosovës memorandum, sepse vetëm ata janë kompetent, por kemi vendosur që lëndëve të kësaj natyre t'u japim përparësi vendosje. Jeta në Kosovë ka kontaktuar edhe me zyrtar të Këshillit Gjyqësor të Kosovës. Albert Avdiu, drejtori sekretariatit të Këshillit Gjyqësor të Kosovës, tha se KGK nuk ka nënshkruar asnjë memorandum bashkëpunimi me Ministrinë e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor. Ministri ka folur edhe për padin që IS Kompani thot a këtë bërë kundër Ministrisë e Mjedisit. Jeta në Kosovë, nga gjykata themelore në Prishtinë, ka siguruar padin e IS Kompani kundër Ministrisë e Mjedisit, në të cilin thuhet, me vendimin e atakuar nuk është bërë identifikimi i objekteve dhe të pronarve të tyre, nuk është bërë identifikimi i objekteve ilegale dhe ato të montazhit, si dhe i pronarve. Andaj, një vendim i tillë është i pazbatueshëm, kjo nga arsyeja se gjërat është dashur që të identifikohen dhe të individualizohen me aktvendime të posaçme. Madje në padi, padici IS Kompani e pranon se eventualisht mund të jetë përgjegjës për veprimet të cilat i ka marrë ose nuk i ka ndërmarrë në kuadër të kontratave mbi menaxhimin e kampingut në Prevall. Se si do të trajton këto lëndë dhe kur do të përfundoj rënimi i vilave në Prevall, a do të rënon edhe ato të politikanve, kjo mbetet të shihet. Për Jeta në Kosovë, Edona Musa.